Makinisti i trenit i cili u përplas javën e kaluar në Spanjë ishte duke folur në telefon. Ky është përfundimi i hetuesve, ndërsa sipas syrëve treni ishte duke udhëtuar me shpejtësi 153 km/h në atë kohë. Francesco José Garzón Amo, po u flis antarëve të personelit në kompaninë shtetërore të Kurudhës, Renfe, tha në hetuesin në gjykatën e drejtësisë. Përfundimi i tyre ka dalë pas analizës së kutisë së zezë të trenit për të gjetur shkakun e aksidentit i cili la 79 njerëz të vdekur. Momente para aksidentit, treni ishte duke udhëtuar me shpejtësi dhe më të madhe, prej 192 km/h. Hetuesi thonë se frenat ishin aktivizuar pak para rrëzimit, por megjithatë, kufiri i shpejtësisë ndaj kthesë të mbrekt ishte 80 km/h. Disa minuta para se treni të dilte nga shinat, ai mori një telefonat e numrit punës për të marrë udhëzime mbi rrugtimin që do të ndërmerrte deri në Ferrol. Nga përmbajtja e bisedës dhe zhurma në sfond, duket se makinisti ishte konsultuar me një art ose dokument në letër, theksoi në deklaratën e gjykatës. Garzón është i dyshuar për vrasje nga pokujdesia, por ai ende nuk është akuzuar zyrtarisht. Ai u lirua nga burgu, megjithatë mbeten në mbikëqyrje gjyqësore. Ai duhet të dalë para një gjykate një herë në javë dhe nuk është lejuar të largohet nga Spanja. Sipas ligjit spanjoll, status ligjor i tij është i dyshuar për vrasjen e 79 personave, por nuk është akuzuar zyrtarisht. Zyrtarët thanë se ai ka pranuar neglizhencën duke qenë i pakujdesshëm dhe duke ecur me shpejtësi të madhe.